gjatë kohëve, I interesojnë këto dhe do duhet të flasim mbi fakta, po jo mbi insinuata. Sëpare, do mund, kjo akt akuza është diçka që ndodhë për herë të parë në gjyqësinë e Kosovës së Pavarur. Në që farë aspekt? Në këso forme, dhe më thonë, ku ka të bëjmë një... Akta kuza që e përfshin një grupë që ka tentuar të shkus një pjesë teritorit? Që, po, që të bëj kërëngritje, që ta... Dhe, kështu që unë nuk e besoj që në gjukata tona është përdor, e në përdor të ashtu qujturat prova deduktive, dhe më thonë, ku ti e ban një deduksion politikë dhe në arrin të qëllime. Të na zakonisht merët provë për shamo nëse ka një, ka nëj përgjem telefonik, aty po dojmë me bo kështu dhe thunë ka ndosht me bo kështu se ka full filonin, me telefona, me nëj mjet tjetër komunikimi, edhe këto e merët si qëllim. Në mirë po, tash, unë të njësim nga analiza politike, me bo një deduksion të tjilë, që ka qenë qëllimi i grupët? Do më në qëllimi ka qenë thjesht me e marë nën kontrol veriun e Kosovës, prapa këti grupi sigurisht, do më hëndë kanë qëndru edhe forca tjera, edhe qëllimi ka qenë mobilizimi i pjesës i, do më hëndë, banorve që janë aty. Edhe për analizën të eme është edhe pse Milaimi po thotë që e kanë ditë AKI-ja, Ma përpara unë nuk e di... Ose shërbime dhe shtetëve mike, po? Po, unë nuk e di a kanë ditë ta ke i, apo se kanë ditë, po më dojë... Në shtamila imi ka informacione që e kanë ditë. Po, unë nuk e di. Dhe më thonë edhe, për mu mund ta ke ditur, mund të mës ta ke ditur, për dhe sa s'kam aso informacione. Mirë po, pavarësisht ta ka ditur, a se ka ditur, ajë guri themelor që e ka ndryshu situatën në teren, ka qenë heroizmi Afrim Bunjak. Dhe më thonë, mos të këshen heroizmi ti, vrasja ti, më thonë, alarmimi, vetëm ta kishë neglizhuar, për shamullaj punën që është zakonisht ndodhe dhe pe i politëzve tonë, që aty është të lashën e këthen krytin tjetër nonë për mësme një probleme, për mësme reziku jetën e vetë, na kemi dhe rrasë e heroizmi, si qaj një stok, për shamull, kër u vraj polici, kër u thuj banka, kër u pleqket banka, po... Kësë të në rraste heroike, po kjo nuk është cilje përdiqme politëzve tonë, fatkesisht. Barem ju të gjithve. Si kur mos të talenta e dejnë më njëzë, qa do të ndodhë të dejnë më njëzë? Dejnë më njëzë do të vendosëshin barikadat në gjitha pikat kyqe në Kosovë. Do të të shkënin derë për derë, do më thonë banorë në për Mitrovizve që anë Zubin Pëtok, Lepu Savic. Do të nëzirënin gra e fmine për vendet e barikateve, edhe ma asë këfori s'kish pas që kam me ba. Do të zinin peng policë që kanë qenë dërë, sepse ti kur të rrëthana, ata s'kishin bas që kam me ba. Edhe në fund të do të vritëshin naturisht një pjesë e madhe policëve tonë, atje një pjesë do të zihëshin në rapë, edhe nasë sot do të kishim qenë duke diskutu këmbimin e policëve dhe kishim harruë veri unë komplet si pjesë teritorit Kosovës. Tash na po shkojmë krejt diplomacit përëndimore e tjere, po e kritikojnë qeverin kurti, po marrin masa e tjere tjere. Por kur kritikohet një qeveri, dhe më honë, për diri se na si mikon kur far faktori, kjo të regon që qeveria Kosovës u bo faktor. Se për diri se na si mikon kur far faktori, ata kanë shku kanë bo presion veç vëqishtë. Dhe me neve si në morë, se nësim konë faktur, ne e kemi bo lepe peke këtë që kanë thonë. Dhe tash momentin që na e kemi morë, do më thonë, qeveria Kosovës, e ka morë veriu në kontrol, ka boni, do më thonë, u tregu e gjallë, se egzistan, do më thonë, peshe teritorin, krejtë teritorin e Kosovës si dvetin, e jo, që që kanë bo, për shamull, qeverit paraproke që vëqi që vike derin, hike Lepo Savic që vike në për Mitrovice, dhe kur vike në Tërnafës, në Tërnafës të shënjës banë me hinë Drenicë. Po qysh banë me hinë, në Lepo Savicës banë me hinë Drenicë, ti do më thonë... Ja, në Drenicë ka mujtë me hinë, se kanë dolja 2-3 me hunë gërë dhe kanë këty më brapa. Po, kjo nuk është, kjo nuk të regonë në vëdijë shtetënore, se ti... Aja, kjetër ma betë. Nëjse, Milaimi, në vazhdimësi ka insistuar që momenti i Banskës në atë që farë pothu
Momenti po nuk është frytzuar nga çfarë. Jo, nuk është frytzuar, e kam thonë edhe në kushtrim. Vetëm pak para se më dhon fjalën e Blejmit. Edhe më thon, kështu që ajo që shteti i serb ka qëndruar mbrapa, kjo nuk ka kurfar dileme dhe nuk edhe mundet s'ka nevojë me përgjime me sen mo ose në mënyrë deduktive mundet mo domethënë mo faktu që kishin me hyrë edhe forca tjera. Domethënë, sepse këta po shihet që edhe nga numrit vramve, edhe nga akuza që ngri, kanë qenë sërb të Kosovës, sepse kjo ka shërbysi ajo, kapista iniciale e kryngritjes, por kjo nuk domethënë që ma vonë nuk ishin hi edhe tjerë që s'kanë pas të bojnë fare me Kosovën, në forca njësë e gjendarmerie e Serbisë e tjerë, për me përforcue marrin e teritorin në kontrolë. Më hënë, kjo është fakti që kjo ka dështuë, ka qenë suksesi më i madhë për Kosovën, edhe tash fakti që ngrita këta kuza është një hap tjetër, sepse tash flitet me emra, procedurat mujnë me shku, do më thonë, për kanale, për mes Interpolit, për mes Unmikut, do më thonë, sepse Kosovën nuk është antare Interpolit, fatkesisht, ka humë brastën që... Po e zgjate, Neqi, po? Po, atër, po, oke, se... Shka, e kurën e... Jemi pak bëtë shkurt, se i kemi, po, jemi në televizion, po, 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 po,